Ja, Roland, të lutem ndonjë gjë, të lutem ndonjë gjë, të lutem. Një sekond tani, një sekond. Të lutem. Si e ka emrin unë? Ronaldo Sharka. Ma the dhe njëherë emrin Roland. Jo Expulsin plako, po as godinën Ora News nuk e shef më. Ronaldo, po ti sa herë nuk dëgjon kështu fletë, valla, se të është fiksuar një emër tjetër. Nuk e shef më këtë televizion me sy. Gëzuar sa herë nuk vjen. Mos më mashtroj, jo. Mos më bëj kështu skenash. Këtë televizion nuk e shef më me sy. Thuaj emrin e emisionit. Ronaldo thash. Po emisionin se ka emrin? Expuls. Kështu ex. Dil jashtë nga studio, jashtë. Ndërpritet të intervista me Ledion Muçarakun, dil jashtë. Dil jashtë nga studio. Dil jashtë nga studio, ma. Kur dalun? Kul aty. Atëherë, një sekond, dhe mos bëjmë më të tilla shaka. Po vëlla, po nuk e. Një sekond, Muçaraku. Një sekond. Pyetje, të lutem më thuaj të vërtetën se unë tek ty kam besim sepse ai pranon vetë që është supermashtrues. Jo, s'ka pranuar. Se kam pranuar, kush ka thënë këtë mesum? Unë jap blet. Unë kam. A ke qenë në burg më zotri? Kam qenë në burg sepse më akuzoi po prokuroria. Një sekond, çepe, të lutem, një sekond, të lutem, se s'kemi dhe shumë minutash televiziv. A mendon ti taku që Ledion Muçaraku është i çmendur? Jo 100%, po 1000%. Po.